është rrugë në Kroaci, por pronar të tokave janë shqiptarët. Çdo njëri prej tyre ka edhe një biznes. Kjo ka bërë që në fshatin Medulin, pothuajse të gjitha veprimtaritë biznesore të udhëhiqen nga shqiptarët e ardhur prej të gjitha trojeve shqiptare. Këtë rrugë e mori edhe një qytetar nga Gjakova, qysh në vitet e 50-ta. Baba Leka, indjeri, tash, ka orë në vitin 1954 në qytetin e Zagrepi. Ka jetu dhe ka vepru atje. Ose pari ka orë për shërim dhe kure ka po mundësin e biznesit, ka hapë një lokal në Zagreb. Deri në vitet 67, në vitin 1967, ka orë këtu në qarku në Istrës, në bashkinë e Istrës, këtu si quhet këtu në Kroaci, në Rovin. Dhe ka hapë një restoran në qytetin e vjetër të Rovinit. Dhe prej viteve 80-ta, gjindemi këtu në Medulin. Për fëmijet e familjes Leka, Kroacia filloi të bëjë shtëpia e dytë. Duke e parë potencialin dhe klimën e mirë të të bërit biznes, Rok Leka i thotë se u integruan me njëherë në jetën kroate. Mëse shumë ti ne miremi me hoteleri, restorana dhe dhoma për fjetje, këtu në Medulin. Jemi 4 vllazën, vllavi i madh jeton në një fshat tjetër afër këtu 10 kilometra dhe 3 jemi këtu në Medulin. Dhe çdo afërsia është 200 metra e vllazërve. Gjithë cili e ka biznesin dhe restoranat e veta. Anipse e tër familja, tani është e angazhuar në bizneset familjare. 59 vjeçari siguron se atë dheun nuk e harrojnë as edhe një herë. Më shumë miremi me turizëm. Do të thonë, vim këtu jetojmë, tashmë fëmia shkojnë edhe në shkollë këtu. Kanë lindë këtu shumica prej fëmijëve tonë, kanë lindë. Këtu jemi më të përpunojmë se si sezon. Sezona fillon këtu dikun në prill dhe përfundon me 5 nëndorë. Por gjithsesi Kosovën nuk e harrojmë. Vim atje në pushime për çdo vit, një muaj dy, rrim dhe kthehemi përsëri këtu. Si një nga kontribuesit më të mëdhenj të zhvillimit ekonomik, shqiptarët kanë luajtur rol të madh që një fshat i vogël si Medulina të kthehet pikë turistike për mijëra vizitorë nga e gjithë bota. Medulini është një vend shumë i bukur, vend shumë i vogël. Kemi dikon 3500 banor në këtë komunë këtu dhe dikon ditor turizëm ka deri në 35000 turista. Më së shumti pjesa dërmuese e turistave janë gjerman, austrian, sloven, ka italian një pjesë e madhe e tyre, sidomos në Fer Augusta, si që quin italianet, në këtu në Istër, vinë shumë, diku 80% është turizmi italian në këtë pjesë. Leka, i cili zotron hotele, restorante e disa prona në këtë rajon, tregon organizimin që kanë si komunitet shqiptar. Shqiptarët kanë ardhur diku në vitet e 50-ta këtu në këtë pjesë të Istrës. Veprojnë dhe punojnë më së shumti me turizëm, hoteleri, ndërtimtari, nxehtari, biznese ashtu si që quajmë ne familjare. Janë diku përafërsisht 5000 shqiptarë që jetojnë dhe veprojnë këtu në Istër. Ne shqiptarët jemi shumë të organizuar edhe në bashki dhe këshille nacionale. Ky këshill ka bërë që të drejtat e shqiptarëve me kalimin e viteve të fuqizohen në Kroaci. Me përkrahje të Ministrisë së Arsimit, në shkollat kroate ka disa kohë që gjenerata të reja u mësohet gjuha shqipe.
bashkësia prefekturës e Istrës është, cili unë jam aktualisht edhe kryetari I bashkësisë shqiptare të prefekturës së Istrës. Jemi të organizuar në bashkësinë e prefekturës dhe çdo qytet përfaqësohet nga këshillet nacionale dhe bashkësitë. Kemi më së shumti organizojmë festat kombëtare, ditët e kulturës, kemi hapur edhe mësimin plotësues në gjuhën shqipe këtu në përshkollat fillore. Kemi dikun mbi 100 nxënës të cilët vijojnë mësimin plotësues në gjuhën shqipe sipas modelit C, I cilët jemi financuar nga Ministria e Arsimit këtu në Kroaci. E nëse nuk e njohuri të gjuhës shqipe, në bashkinë e Istrës edhe mund të humbet njeriu për hir të parë. Nga hoteleria, pothuaja se këtu në këtë fshat, jemi dikun 90% pothuaja se gjithë shqiptar me biznese, me hoteleri, bijuteri, me ekonomi të vogël familjare. 90% janë shqiptarë. Pasticeri, pemtari, gjithë këto biznese I mbajnë shqiptarët në këtë pjesë. Sidomos, Istra është prej pjesës e Umagit, atje ku fillon edhe turizmi, Umagi, Novigradi, Rovini, Poreqi, Vërsari, Pula, Rabaci, Labini, deri te Opatia atje, këtë pjesë me hoteleri, po thuja se 90% të bizneseve të hotelerisë dhe pemtarisë, zejtarisë janë shqiptarë. Jeta e qetë dhe siguria e lartë janë disa nga veçantitë tjera me të cilat njihet fshati që jehon Shqipë.